Reforma administrative territoriale është rikthyer në qendër të debatit politik në vend përmes një tryeze të zhvilluar nga Partia Demokratike me pjesëmarrjen e përfaqësuesve politik, pushtetit vendor dhe ekspertëve të fushës. Në fokus të takimit ishte rishikimi i ndarjes territoriale dhe forcimi i rolit të pushtetit vendor. I pranishëm në takim, kryetari i Bashkisë së Kavajës, Fisnik Qosja, e cilësoi reformën si një proces kyç për të rikthyer balancat politike dhe për të përmirësuar përfaqësimin e qytetarëve. Politika vendore nuk është thjesht administrim, është ura më drejt për drejt mes qytetarit dhe shtetit. Bashkitë janë aty ku sfidat prekin jetën e përditshme dhe aty ku zgjidhjet duhet të jenë konkrete, të shpejta dhe të ndershme. Sot, përballë sfidave lokale, ne kemi edhe një përgjegjësi më të madhe, të sigurojmë që zëri i qytetarëve tanë përfaqësohet denjësisht, jo vetëm në nivel kombëtar, por edhe në arenën ndërkombëtare. Sipas tij, pushteti vendor duhet të jetë më pranë qytetarëve dhe më i përgjegjshëm ndaj nevojave të tyre, ndërsa vendimarrja duhet të reflektojë realitetin në terren. Është thelbësore që organizimin dhe funksionimin e bashkive ta shohim gjithmonë si një interes të drejtë për drejtë të qytetarëve. Çdo vendim, çdo reformë dhe çdo iniciativë duhet të ketë në qendër nevojat reale të tyre. Ne që jemi përditshëm me qytetarët, mund të themi që sfida dhe vështirësitë janë të mëdha. Kjo qeverisje e ka deformuar sferën publike dhe marrëdhënien me qytetarin. Diskutimet në tryezë u përqendruan në alternativat për riorganizimin territorial dhe nevojën për përfshirje më të gjerë të aktorëve vendor në këtë proces. Ky proces pritet të vijojë me konsultime të mëtejshme, me synim ndërtimin e një modeli më funksional të pushtetit vendor dhe më pranë qytetarëve.